Përshëndetje dashur teleshikues, dritare televizioni, kthehemi me intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për diskutuar fakt mbi zhvillimet më të fundit. Zhvillimet cilat lidhen drejt për drejt me protestën e djeshme të opozitës shqiptare. Fakt protestës Sali Berishës apo Konfederatës së opozitës ku bëjnë pjesë Fatmir Mediu, Ilir Meta, ku bëjnë pjesë në tërtira Agron Duka dhe gjithashtu dhe Vangjel Dule. Kjo është Konfederata dhe me disa partit vogla, ju bashkuan protestës së thrirur nga Sali Berisha në datën 20 shkurt. Dita e djeshme në fakt ngriti shumë pikpyetje mbi pjesëmarrjen, a ishte kjo një protest masive, çfarë prodhoi dhe çfarë solli kjo protest? Në fakt, kamerat u fokusuan ku në momentin drejt podiumit ka ardhur Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka, por tashmë linin dhe pyetjet. Kush do të jetë prej tyre pasuesi lëvizjes së rithemelimit, a do e lej Berisha rithemelimin dorë të Gazmend Bardhit apo Flamur Nokës, apo përsëri Sali Berisha do ju drejtohet qytetarëve nëpërmjet Skype-it. Fakt gjatë ditës djeshme, vëmendjen kryesore e ka marrë regjia që ishte inskenuar për ta sjellë Sali Berishën mes protestuesve njësoj sikur po fliste nga podiumi. Por për të folur për to çështje, në fakt kemi lidhje Skype gazetarin e njohur zotin Flogert Muça. Flogert, si e vlla? Përshëndetje Ermal. Faleminderit për kohën tuaj edhe për mundësinë që gjeni sa herë ju shkruajmë. Do doja në fakt Flogert t'ju pyesja çfarë solli protesta e djeshme e Konfederatës së Opozitës, mos ta përcaktojmë vetëm me Sali Berishë, duke qenë se tashmë ata janë një konfederat. Ata ashtu kanë qenë edhe para se t'i vendosnin emrin federat apo konfederat. Domethënë, ajo marrveshja ose emërtesa federat, konfederat është thjesht një trup komunikimi për t'i lënë të kuptojë opinioni publik që kemi të bëjmë me një bashkim të madh opozitar dhe këtu fillon edhe revanshi ynë për të rrëzuar Edi Ramën e tralala. Domethënë janë këto parullat e famshme propagandistike që janë krejt normale dhe edhe unë po t'isha në stafet e tyre do ju thoja të thonin këto gjëra modestisht. Në këtë kuptim federata, konfederata që ata kanë ndërtuar nuk është gjë tjetër veç se një instrument që ata po përdorin për t'i lënë të kuptohet publikut që këtu kemi të bëjmë me një bashkim final dhe nuk ka më përçarje të opozitës ose të Partisë Demokratike. Pra në një farë mënyre është edhe një lloj injorimi, një lloj mënjanimi i Lulzim Bashës si faktor opozitar. Ky është celbi. Pastaj pjesa tjetër nuk ishte protest, se protesta ka tjetër konotacion. Pjesa tjetër ishte miting. Pra si miting u hapës një fushate elektorale. Në qofë se Edi Rama mbledh asamblen, mbledh drejtusit politik, shkon bën takime politike partjake në për qytete, pas i mbaron aktivitetet e qeverisë kështu me radhë, doktorin pa mundësi për t'i bërë gjitha këto, dikur në pa mundësi ndoshta fizike, tani në pa mundësi për shkak masës arresti që ka arrest shpije, i mbledh gjithë në Tiranë. Dhe nuk është as i surprizë që në shesht mbledhësh 6-7.000, 10.000 po deshëthuaj. Flogert, si ju duk pjesëmarrja? Pjesëmarrja si ju duk? Duke qenë se ju e ndiqni prej kohë zhvillimet politike. Tani, pjesëmarrja duhet krahasuar me kundrështarët, por edhe me kohën kur Lulzim Basha ishte si një trupi vetëm me doktorin dhe Partia Demokratike ishte bashkë. Dhe qëndron midis njëri dhe tjetrit. Pra, nuk mund krahasohet me 21 janarin, fjala vjen, nuk diskutohet. Por sigurisht që ka patur edhe Lulzim Basha protesta edhe më të mëdha se kjo. Pra po t'i hidhje i sy, se për mua këto shifrat janë komplet papërfillshme sa që është ajo që bën ata, ajo që bëjnë ata që vinë aty. Por gjithsesi, po me që jemi të shifrat, po themi çfarë un kam parë. Për shembull, një video që ishte kapur nga kullat binjake që janë aty përballë kryeministrisë pothuajse. Vjere që nga aty ku janë vrarë në 21 janar, ku janë disa dëshmorë, pra afër kryeministrisë, nga hyrja nga anash, në gjithë me piramidën, deri tek podiumi që mund tjetë, ku diun, 50 metra, 70 metra distancë, bulevardi ishte i ngjeshur dhe ishte plot. Pastaj, aty e poshtë, gjerë të ure lanës, sepse aty të ura pas e vazhdo të qekullimi mjetëve, aty ishin njerës të halakatur në formë rethi, ishin bërë rath, është video, nuk është një sekret i madh kjo, që dukshëm ishin vendosur ashtu
për të bërë atë planin e mirë pastaj në regji, që kap vetëm kokat e njerëzve dhe po ta zoomoj e mirë atë, shihe një çift të lumtur tek sheshi Skënderbej që po ecte dhe po hante akullore ose misra, dhe dukeshin sikur ishin protest. Në fakt ishin vetëm kokat që dukeshin, po nuk ka rëndësi kjo. Kishte 5000, kishte 10000, nuk ka asnjë rëndësie. Mund të jenë 1000 ermal që nuk shkulën nga sheshi dhe të nesërmën atyre 1000 ju bashkohen edhe 2000 tjerë, pastaj edhe 4000 tjerë dhe mbushën sheshet e qyteteve plot me njerëz që janë të pakënaqur dhe të revoltuar ndaj qeverisë dhe kanë pesim tek opozita. Kjo nuk ndodh. Në momentin që nuk ndodh kjo, aty nuk ka protest. Aty ka një miting të madh hapës, fushatës për 2025-ën dhe sigurisht ajo që tash, një lloj tentative për të certifikuar veten si opozita ekskluzive në Republikën e Shqipërisë, e bashkuar dhe gjithë tjerët që nuk janë në atë shesh, e thamë Brëm Sali Berisha, janë me Ediramën. Pra Dashej është me Ediramën, Idrizi është me Ediramën, Basha është me Ediramën, ku di unë? Kush nuk është me Ediramën? Mundësi puniste, o me neo kundra nesh. Exact, nuk ka rrugët. Flogert, ju jeni ekspert komunikimi, ndër të tjera, si u duk narrativa që u përdor nga çdo njeri që u ngjit në foltore, që nga Luciano Boci, që nga Flamur Noka, Gazment Bardhi, ishin dhe disa emra tjerë, por në fakt edhe shumë nuk i njini, Merisa Gjigjo. Si u duk fjalimi tyre, Flogert? Fjalim selsisht politik dhe jo për halët e njerëzve, në qofë se do të thoja me i fjalim. Pra, çfarë dua të them më të është që ishte një narrative përgatitur, një fabule përgatitur për të gjithë, që shkonin në të njëjtin mesazh, absolutisht, dhe mesazhi ishte që këtu jetojmë një diktaturë, e cila na ka arrestuar liderin e opozitës padrejtisht, pra Sali Berishën, i qanin hallin doktorit, dhe në këtë komplot madh që është bërë opozitës, kanë ndikuar dhe ato ambasadorët e korruptuar, pra ka korruptuar qeveria amerikane, gjermane, çfarë janë gjithto. Dhe këtu e keqja janë Edi Rama, drejtësia që është një organizatë kriminale, ndërkombëtarët që janë të kapur nga Edi Rama, dhe të gjitha këto po i bien qafë liderit legendar Sali Berishën. Ky ishte thelbi i mesazhit që ata trajtuan dhe doktori e thoshte më padurashka. Kishte edhe i star tjerë që Albana Vokshi mos gapofsha. Po, ishte dhe Albana Vokshi. Se... Për pak sa nuk qau me OI për Zotin Berisha dhe për të qia që po i bën në Amerika, drejtësia dhe Edi Rama doktorit. Është e drejtë e tyre, Ermal, nuk duhet i paragjykojmë. Ai njeriu është një hallë pas, ka qenë president, ka qenë kryeministër dy herë, ka patur fuqi absolute në pushtet, ka patur fuqi absolute në Partinë Demokratike. Dhe ky i plot fuqishëm, i paprekshëm, i pacënueshëm i shumë rast, sot që flasin, nuk ka asgjë veç të disa goxham shtetës në rrethet e vatës tip, thotë, të cilët tani do i përdori si fuqinë e tij politike për të mbrojtur. Dhe nga ana logjike ose politike, nuk po bën ndonjë gjë të keqe në kuptimin e interesit personal. Jo, ai ka qëllimet e veta politike, ne thjesht i analizojmë. Nëse dalojmë Flogert një moment, duket se kamerat drejt podiumit të fokusuan mbi Gazment Bardhin dhe Flamur Nokën. Kush prej tyre mund të jetë pasusi i lëvizjes së rithemelimit? A është njëri prej tyre apo thjesht kjo është një strategji për të zhvendosur vëmendjen dhe për të më pas për të vepruar Berisha dhe për të vendosur vetë Kaido apo thjesht vërtet brenda rithemelimit lufta po të bëhet midis Flamur Nokës dhe Gazment Bardhit? Tani nuk diskutohet që Flamuri dhe Gazi, edhe Saljani dhe Boçi dhe Belindi e ku diun se çfarë kanë gjithë ambicie për të qenë ata nesër drejtuesit e Partisë Demokratike të doktorit. Nuk diskutohet fare sepse një njeri pa ambicie nuk ka pse hyn politikë dhe ata e shprehin në mënyrën e tyre. Por për sa kohë Sali Berisha do jetë gjallë, de facto mund vendosi këdo ai, mund të shpalli nesër de facto, kështu de jure, ku diun, Gaz Bardhin, kandidat për kryeminist. Thotë që na jepni votën, të fitojmë ne, se unë nuk do jem kryeminist, por do jetë Gaz. Mirë po, kjo është të tallësh me njerëzit. Nuk e beson më njeri që në atë parti, ku është Sali Berisha, të kesh ti fuqi mbi Sali Berisha. Në këtë kuptim, ai do përdori truqi që e kam përshtypin gjatë rrugës, se ka hedhur meta si tezë që
nuk do jemi asun as doktori, kryeministra, do vendosim dikë tjetër e kështu me radhë, por njerëzit e din që, dhe e ka treguar historia, që Sali Berisha, kur është, është absolut, ose nuk është fare. Dhe Sali Berisha, po të marrë një rast që është, është paralelizimi më perfekt i çfarë ka ndodhur dhe çfarë mund të ndodhë. Është rast i Lulzim Bashës. Sali Berisha zgjodhi Benjaminin e ti, më këmsin e ti, në kryet për dës Lulzim Bashë. Dhe edhe pse Basha humte, ai e mbështeste Bashë. Edhe kur merrshin vendime për të dorëzuar mandatet, doktori ishte i pari që e kishte thënë atë. Basha thjesht zbatonte atë matani shkret. I shkreti. S'është i shkreti, ai besonte ndoshta ato që thoshte doktori, po edhe për të mos hyrë në zgjedhjet lokale, sërish bashkë me doktorin vendosi. Pra, në çdo rast, ajo që është kuptuar është që pavarësisht se Sali Berisha nuk ishte kryetari de jure i Partisë Demokratike, de facto ai kishte ndikimin e padiskutueshëm, bëheshe çfarë thoshte ai. Në të vetmin rast, kur Lulzim Basha veproi me kokën e tij, që ishte pezullimi i Sali Berishës, zgjo përjashtimi nga Partia Demokratike, ai bëri atë që po shohim edhe sot. Tani, logjika po e çojmë përpara në të ardhmen. Nesër, çfarë ju thua shqiptarëve? Që unë do kemi gaz bardhin kryeminist. Dhe shqiptari mendon, ore, ky si që ka bërë me Partinë Demokratike copë e qikë kur i është prish interesi vetë, nesër në qëfë se Gazbardi si kryeministër do të nëtoj të bëjt diçka që është kundra sa që mendonë Sali Berisha, do përfundoj Shqipëria si partia. Pra, është ka që thjesht, si mund të mendosh që Sali Berisha do lëri njeri të bëjt qëfar do aji, dhe si mund të mendosh që në momentin që aji tjetëri bëndi diçka që nuk i përqenë Sali Berisha, Sali Berisha do rri duar kryqë. Nuk diskutohet ajo. Që që në këtë kuptim është shumë e qartë. Flamuri, gazi, janë aty të qartë fare që Sali Berisha nuk do lëri asnjërin kryetar partije, sa të jetë gjallë. Do jenë thjesht ushtar të Sali Berishës. Flamuri është shumë i sinqertë, më Ermal. Flamuri as nuk e diskuto, e pranon, e thot po, unë jam i ushtar i Sali Berishës dhe... Flamuri është i qartë dhe prandaj e di shumë mirë vendin e vetë, por diskutimit janë shpeshherë ajo që ndodhë brenda kësaj dyshe, duke qenë se Gazmet Bardhi ka shprehur dhe ambicje për drejtuar Partinë Demokratike. Ore, ambicjet janë normale, po e them dhe i herë, po gazi mund tjetë shumë gjëra, si që është shumë gjëra, në kuptimin jo koherent e këshumë e ra. Po gazi budala nuk është. Gazi e di që sa tjetë Sali Berisha aty, gazi aty nuk do ketë fuqi. Sepse, e di ku është fuqia, Ermal? Fuqia është ata njerëzi që ishin djenë shesh. Nëzirë Gazbardhin të bëjë nesër një protest, nëzire po të mblodhi më shumë se 1-50 në atyre njerëzve që ishin djenë bulevar. Se nuk ka gazi bazë nga mbrapa. Ndërsa Sali Berisha ka i thartë të tjetë, ka njerëz që e adhurojnë, e idealizojnë. Në këtë kuptim, gazi mund të ketë ato pritshmëritë e veta. Po gazi e di shumë mirë që nuk ka shanse, po ndoshta i hedhin këto teza thjesht edhe për të krijuar idenë që sot në Partinë e Doktorit lejohet mendimin ndryshe, njerëzit edhe për të gënjur elektoratin gri që prit se nuk ka doktori më aq fuqi, tani kemi gazin, kemi këta të rinjt, kemi, e kupton, do të thonë janë tru që kanë përshtypjen komunikimi më shumë se sa vetë dije që mund të kaloj gazit të bëhet timonieri i rithemelimit. Flogert, si e shikoni Lulzim Bashën dhe Partinë Demokratike në këto momente? Se duket sikur opozita është ndarë në disa copëza, por duket sikur po mungon akti politik. Edhe pse ka pasur disa deklaratat forta kryetarit Basha, por tashmë qytetarët e kërkojnë që ai të jetë në terren dhe të jetë më shumë mediatikisht. Edhe unë modestisht e kam bërë të kërkesë ndaj zotit Basha publikisht, që ai duhet të jetë publikisht, duhet të jetë në publik, duhet të jetë në media dhe duhet të jetë në Seria A. Basha tani që flasim është në Seria B për mua. Pra në qofë se ai nuk del të përplaset me dinozaurët e mëdhenj, në studio të mëdha, në debate të vazhdueshme publike për të dhënë alternativën e tij, për të bërë goditjet e tij politike, me shumë mundësi do përfundoj një parti e vogël është pak, dhe më thënë mund të edhe ta zgjësohet komplet.
Basha është një moment vështirë pas asaj që ka ndodhur dje, që t'jemi të sinqertë, sepse mesazhi për demokratët dje ka qenë që pjesa më e madhe e tyre besojnë ende tek Sali Berisha dhe tek kjo opozita e bashkuar e këtyre partive të vogla. Dhe tani duhet pritur, pra le të themi tani që flasim jemi 1-0 për këtë vit të ri, 1-0 për Berishën. Tani duhet shohim se si do kundër sulmoj Basha. Do kundër sulmoj me taktikën e tij që ka ndjekur deri tani duke bërë takime me celula të Partisë Demokratike në gjithë Shqipërinë dhe duke riorganizuar në terren celulat e partisë, do rikthehet fuqishëm në sulm frontal ndaj Sali Berishës. Do rikthehet duke bërë debate publike, duke injoruar komplet Berishën, por duke u fokusuar te fushata pozitiviste, pra te alternativa që ajo ofron, janë disa strategji që mundet të ndjek dhe duhet presim çfarë do ndjek. Por pas ditës djeshme Erman, Lulzim Basha i ka në rënd kreditet në një farë mënyrë ose është një pozitë vështirë. Duhet bëj diçka që ta balancojë sërish. Flogert, në qovë se qëndrojmë për sëri gjatë ditës në datë 20 shkur në fakt, edhe pse është datë simbolike e rëzimit busit të Emir Rogjës, ka bërë një deklarat kryetari Partisë Demokratike për hapjen e dosjeve të spionëve të sigurimit, por konkretisht dhe të atyre që kanë bashkëpunuar me UDB-n dhe KKB-n, edhe për shkak të rajonit dhe të geopolitikës. Si ju duket sinisëm, sepse e ka ndurzuar dhe në parlament dhe e ka ndërguar si shkes në pas a miratojt dhe vazhdojt është çështje procedure, por juve si ju duket kjo sinisëm? Nisma është e mirë, çdo nisëm që dekonspiron tradhtarët, që se do e themi kështu trash, është jashtëzakonisht shumë e mirë, por unë kam përshtypjen se Basha me atë që ka bërë në 20 shkurt, dje pra në deklaratën e ti, kam përshtypjen se ka nisur atë që po thoja pak më herë. Ka nisur një tjetër betejë për të dëmtuar Sali Berishën. Tani e diti kush janë njerëzit që akuzohen si isha agent të UDB-së kështu me radhë? Unë ne e dim, i kemi në media. Thuhet, unë s'kam fakte për këtë, por thuhet që Flamur Noka është një ndërta. E ke lajmë në përportale, nuk po e shpikun. Por, qëfar thuhet në përmedia, kuptot? Po, qëfar thuhet në përmedia është që doktori dhe Flamuri janë dy prej. Tani, për mua, edhe në qofë se Basha e ka bërë këtë nisëm pikërisht për të goditur këta dy individ, sërish kjo nuk e rëzon parimin që ka kauzan vetë vete dhe nisman vetë vete. Por, unë do e këshiloja Lulzim Bashën, se s'kam punë fare unë, po unë do e këshiloja që ta vazhdoj betejen me Sali Berishën dhe me Flamur Nokën. Sepse në perceptimin e demokratëve, po hidhen dyshime që këta janë bashkë, përsa ko nuk po gritën me njëri tjetrin më, si është bëjnë deklarata politike, ti e shitur, ti e kitu njëmi atit, dhe nuk po vazhdojnë betejen reale me njëri tjetrin. Lulzim Bashën, që ofse nuk të regonë, që ka guxim të përballet me Sali Berishën, siç ka pasur dje Gazbardhi. Ai Gazi që sot është tek doktori, ka qenë shumë i guximshëm se Lulzim Basha pas 9 shtatorit. Gazi thoshte ka pasur deklarata të forta. Absolutisht. Dhe në qoftë se ti do ta bësh betejë, siç është shprehje popullore, po e vrave qenin hidhën prua. Pra ti po e nisë betejën, çoje deri në fund. Dhe në qoftë se ti ke fakte, ku diun se çfarë që Flamuri ose doktori ose njerëz brenda rithemelimit kanë një shkuar terret në raport me agjenturat e huaja, jepi drejtim, mos ndalo. Pra, unë nuk e kuptoj, unë kam përshtypjen se nëse Basha do e vazhdoj këtë betejë, kam përshtypjen se do futet sërish në Seri A. Nëse ai bën një deklaratë si është simbolike në një ditë simbolike, dhe pastaj e çon e depoziton atje në parlament dhe nuk bën më debate publike për këtë, nuk e spin edhe në për media në qofë se ka informacion. Kjo japi medjave informacionin. Kjo japi medjave dhe medjat ti publikojnë në qofë se janë të vërteta. Qofë se nuk bën këto, kam përshtypjen se do vazhdoj bjerja e besushmërisë ndaj tij. Se në një moment mori goditje edhe nga fakti që nuk u takua nga Anthony Blinken. Po, është vërtetë. Pritëshe me shumë këshëri dhe do ishte një certifikim për Lulzim Bashën. Pavarësisht arsyes famshme që ka të bëj me mos ndërhyrjen Amerikanët direkt, se po të takon të Bashën praktikisht
i jep të argument doktorit dhe tive që japu ndryhyn për njëzën mundet e bla bla bla. Është një tem që hap kontekste politike në realitetin shqiptar. Është tjetër gjë, por gjithsesi në shijet e demokratëve, ose qoftë në supëshiencën, pa vetëdijshme në tyre, e kanë këtë që, ore, ky është njeriu amerikanëve, na është thënë. Na e ka thënë dhe vetë, na e kanë thënë dhe tjetë. Vjen sekretari shtetit këtu, takon trinj, takon gjithë drejtsinë, sigurisht takon dhe homolog, atë kryeministrin Rama bla bla, dhe si asnjëherë më parë nuk takon askënd nga opozita. E dinim që do të takonte një nëngrata se e ka firmosur me dorën e tij, por pse të mos takonte Lulzim Bashën? Dhe kjo në një farë mënyrë interpretohet edhe nga kundërshtarët mandej si një lënje mas dore edhe nga amerikanët, si një braktisje nga amerikanët, dhe kjo sërish është pra Bashën në këtë moment që ka për mua është në kushtet vështira. Mund të ketë zhvillime në momentin që mund të vijë ambasadori i ri i Shteteve Bashkuara të Amerikës Kostelaçik. Mund të ketë Ermal, por gjithsesi politika amerikane nuk është se ndryshon nga ardhja apo jo e ambasadorit ose një ambasadori apo i tjetri. Iku Donald Duja than do vi ky tjetri dhe do e bëjë. Më keq e bëri kuptimin e zhvillimeve, mbajti një ritëm, thjesht i trysnojmë shumë. E intensifikoi. Në këtë kuptim sigurisht që ndoshta ambasadori i ri që pritet të vi do jetë më intensiv. Nuk e diskutoj, do jetë më i ashpër, nuk e diskutoj, por kjo nuk ndryshon kontekstin politik shqiptar. Pra, Basha duhet që betejën e tij ta bëjë vetë. Amerikanët e kanë bërë tyrën, e kanë shpallur dhe ju thonë gjithë tjerëve që kush është me atë nuk është me neve. Pik, tani ti zotri lufto. Në qoftë se ti pret që të vitë ta fitoj betejën Amerika, si e mësuar me Ristanin në 2011-ën. jo, nuk është më kështu. Se nesër shoqëria do gjenerojë elita të reja Ermal. Dhe Basha nëse ka një merit për shkakun që unë ja njoh tani, po nuk e di sa do të funksionojë dhe sa vonë është që Basha tani po afron rreth vetes djemë dhe vajza të rinj që janë fytyrë tjetër komplete Partisë Demokratike që nuk kanë asnjë lloj, nuk të asociohen në asnjë lloj mënyre me Sali Berishën. Kjo është një anë mirë, por nuk mjafton. Duhet kjo makineri që ti po ndërton me trinj duhet përdorur pastaj për të dërmuar në kuptimin politik të fjalës kundërshtarin dhe për t'ju lënë të kuptohet dhe të besojnë militantët tek ti dhe jo tek ai. Momentin që ti strukësh atje dhe pret çfarë do bëj Spaku, o Spaku ndoshta zgjat edhe 3 vjet hetime. Çfarë do bësh ti? Do presi Spaku? Politika nuk mund të presi Spakun se ka secili duhet të vazhdojë në betejën e vet. Një pyetje flogër që lidhet me vizitën e kryeministit Edi Rama në Turqi. Pritjen që i bëri Erdogani, si e shikoni gjithë të vizitë, sepse në fakt pritje që madhështore, themi atë që është. Si e shikoni? Tani unë i djallë jam, po do t'i them ato që i shikoj, nuk kam ç'a bëj. Ka lidhje, gjo, hajde ulemi dhe e kritikojmë Edi Ramën për çfarë duam për brenda vendit. Pa më të vogël diskutim, ai madje me autoironi e thot dhe vetë që jam veti pakënaqur i parë, por ai është instrument që ai përdor, por në raport me marrëdhëniet ndërkombëtare me diplomacinë, Shqipëria fatmirësisht ka njohur vitet më të mira këtë dekadë, për fatin tonë të mirë. Edhe për kemi pas dhe pak fat. Për shembull, ishim antar përkohshëm Këshillit të Sigurimit, morëm drejtimin e OSB Odirit, por fakti që sot Edi Rama shkon nga Washingtoni në Bruksel, dhe nga Brukseli shkon dhe ndalon në Ankara, për mua, për Shqipërinë, është lajm i mirë, sepse janë tre pika të kyçe aleate të Shqipërisë. Nga shtëpia e bardhë, në Bruksel dhe pastaj në Ankara. Dhe gjitha këto e nderojnë vendin tonë dhe e bëjnë një faktor stabiliteti të certifikuar në rajon. Fatmirësisht, Turqia që është një fuqi e jashtëzakonshme edhe në NATO, edhe në këtë hemisferën tonë këtu, ka një fuqi të jashtëzakonshme e cila fatmirësisht anon ka faktorit shqiptar. Dhe ky është lajm shumë i mirë. Është në të njëjtën llogore me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, po sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe dje ndër gjitha marrëveshjet që janë firmosur, më interesantja për cilën nuk kam informacion, na duhet informacion, duhet parë, është ajo ushtarakja. Një marrëveshje ushtarake
e cila duhet marrë dhe duhet parë se çfarë përmban, por në çdo rast, çfarë do qoftë, është një lajm i mirë për sigurinë rajonale. Absolutisht. Në fakt është lajm vërtet shumë i mirë sepse nëse shkojmë në aspektin ushtarak dhe zhvillimet që po ndodhin, edhe shteti jo ne dim si është edhe nga ana ushtarake dhe do duhet në fakt të ketë perfeksion, dhe do duhet të ketë përmirësim dhe ndim nga shtetet më të fuqishme. Po një... kishte edhe premtime të tjera nga 1 miliard shumë shpejt do i bën 2 miliard investime të turke, po i lë të dorës dytë këto, sepse për mua e dorës parë është fakti që faktori shqiptar në Ballkan ka aleat Turqinë, që është një bishë e madhe në këtë globin e të rrezuar, ka aleat Washingtonin, ka aleat Brukselin. Dhe këtu tani dy njerëzit që kanë probleme me këto vende janë një non grata në Tiranë, Sali Berisha, dhe fatkeqësisht kokforësia e Albin Kurtit, se nuk mund të jetë Albini si doktorja, nuk bëhet fjalë fare, po kokforësia e tij në Prishtinë. Këto po e brishtësojnë pak faktorin shqiptar në Ballkan. Por që avash. Flogert, dhe një pyetje të fundit, sepse për Albin Kurtin do t'ju pyesja, po ju e përmendët vetë. Në fakt, mendoni se mund bëj hapa pas edhe pse dhe gjatë ditës djeshme ai ka bërë një deklaratë përse i ka thënë ne nuk diskutohet që kemi marrëdhënie shumë të mira me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por nuk mund të bëjmë gjithmonë çfarë na thot ai, pra kemi dhe kushtetutën dhe sovranitetin ton. Mendoni se mund bëj hapa pas? Albini ka zgjedhur një strategji që elektoralisht brenda vendit i funksionon shumë mirë dhe votat e tij ai ka. Por vonon Kosovën në proceset e njohjes reciproke me Beogradin e kështu me radhë. Nuk mendoj se do bëj hapa pas, sepse ai është kafsh politike dhe mendon pragmatikisht për elektoratin e brendshëm. Dhe ai di një gjë. Ai di që Amerika nuk do e lëri kurrë vetëm Kosovën. Se ndryshe me vendet e tjera, ku diun Irak, Siri, çfarë duash ti, Kosovën e ka çliruar vetë. Amerika e ka bombarduar Beogradin me Britaninë e Madhe. Dhe është një pjell e Amerikës të cilën nuk do e lëri të shuhet dhe të Albini e di. Edhe ndaj luan me nervat e tyre. Albini, ajo që nuk po bën mirë në këndvështrimin tim, është dobësimi faktorit shqiptar në Ballkan. Ai mendon se po e ndihmon faktorin shqiptar në Ballkan, por faktet tregojnë që po e dëmton atë. Për shembull, një ushtar i ri i Albin Kurtit në Ballkan është Arben Taravari, ish kryetari i Aleancës Shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Po, Maqedoninë e Veriut. Tani çfarë ka ndodhur, sa thon shkurt. Taravari ishte kryetari i kësaj aleance dhe ishte në qeveri me Ali Ahmetin, me shqiptarët e tjerë që kanë dhe kryetarin e kuvendit, dhe kryeministrin e kështu me radhë. Dhe marrveshja ishte ju na mbështesni me LSDM-n, që është parti pro-euroatlantike. Ju na mbështesni në këtë pjesë, në pjesën e presidentit që do bën zgjedhjet atje, ne do ju maksimizojmë pushtetin në ekzekutiv. Dhe kemi sot një kryeminist shqiptar atje. Ky ishte marrveshja. Çfarë bëri Arben Taravari, duke e ditur shumë mirë që nuk ka shanse dhe duke e thënë me gojën e tij që unë e di që nuk do zgjidhem president, hedh kandidaturën për president. Hedhja e kandidaturës për president nga një shqiptar atje, përçan votën shqiptare e para, dhe ndimon VMRN-on e që është pro-serbo-ruse për të kaluar në balotazh presidenti dhe mund të kemi nesër një qeveri që mund të jetë urojmë pro-euroatlantike dhe një president pro-serbo-rus. Pra një politik të trazuar në Maqedoni dhe kjo fal investimit personal që po bën Albin Kurti me disa partiçka dhe me disa individ atje. Dhe e çuditshme është që Taravari e ka besuar aq verbrisht këtë sa nuk arrin të mbaj rrjedhjet dhe përçarjen e partisë të Aleancës Shqiptarëve dhe del dhe bën retorik politike si Albini që ne po bashkojmë shqiptarë. Pra, kjo tentativa për të futur hundët kudo që ka shqiptarë, në Malzi, në Maqedoni, të në Shqipëri e provoj dhe ju thyen, thonjë za hundët politikisht, por kjo tentativë për ta kthyer epiqendër të faktorit shqiptar Prishtinën është e dështuar, sepse ty të vjen sekretari i shtetit në Tiranë dhe thotë në raport me diskutimet dhe me debatet për dialogun Kosovë-Serbia kështu me radhë dhe në raport me faktorin shqiptar në Ballkan,
linja që duhet ndjekur dhe që ka qenë korrekte dhe koherente si pas linjës tonë dhe bashkimit Europian, është linja e Tiranës. Pra, kryeqëndrën e shqiptarëve dhe të politikës jashtme dhe të marrëdhënieve faktorë shqiptarë me ndërkombëtarët e ka përcaktuar Brukseli dhe shtëpia e bardhë. Tani ti, çfarë po bën? Po bën luftë me mundit e erës duke ditur që shtëpia e bardhë nuk do të të lëri vetëm. Po kjo të të lënë në stagnacion të vazhdueshëm, nuk Kosova e vuan në finale. Se Albini në rregull do jetë, besoj. Flogert, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për intervistën tuaj. Ishte kënaqësi. Kënaqësi, ishim në lidhje Skype me gazetarin Flogert Muça, ku prekëm fakt çështjet që lidhen drejt për drejt me çfarë solli protesta e Sali Berishës, por prekëm gjithashtu dhe qëndrimet e Albin Kurtit përballë presionit të ndërkombëtarëve dhe konkretisht Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.